Të jemi me zotin Zak Topuzit. Përshëndetje. Vetëm për pak çaste dhe ta kemi pra Zak Topuzit, përshëndetje. Përshëndetje. Kënaqësi që të kam në këtë komunikim të drejtë për drejtë. E nisim pak me lajmin se në fundjavë do të nisë vaksinimi operatorëve turistik. Si e keni pritur? Sigurisht që një nga zgjedhjet më të mira për turizmin është vaksinimi popullsisë, pa të cilën është pamundur që të ketë lëvizje të lirë të njerëzve. Ky është një hap që po e ndjekin pothuajse të gjithë vendet. Greqia dhe Spanja, që janë dy potencialet kryesore të turizmit në Europë, po luftojnë fort për të bërë vaksinimin e popullsisë, kryesisht në ishujt të cilët janë dhe prisit më të mëdhenj të turistëve që janë kontingenti i rëndësishëm si anglezë dhe gjerman, por edhe popullsisë tjetër përgjithsisht që merret me turizmin. Italia është pak më mbrapa dhe ajo po bën të njëjtën politikë, pra pa një sezon ku personat që punojnë turizëm janë të pavaksinuar, do të jetë i vështirë. Qeveria shqiptare ka marrë përsipër të bëjë vaksinimin e popullsisë që do të merret me turizmin. Kjo është një lajm i mirë. Të shpresojmë që të kapim kohën për arsye se edhe ky do jetë një turizëm sezonal për gjithë botën. Pra nuk do të kemi turizëm 365 ditë siç jemi mësuar ta njohim turizmin në Topuzin nga eksperjenca dhe mënyra si kemi ndjekur në procesin e vaksinimit, që vetëm shtohet pra si kategori dhe kanë mbaruar shumë shpejt. Nuk e di se sa është numri atyre që do të vaksinohen, ndoshta edhe kjo do të jetë një proces, por ne shpresojmë gjithë së bashku që të ecim me ritmin që kemi parë pra deri më tani dhe të jemi pra gjithë në çelje të sezonit, të jemi të paktën në rregull për të rikuperuar atë se çfarë na ndodhi pra një vit më parë. Na jep shpresë se do të kemi tregues pozitiv ky proces? Sigurisht që situata e korona në Shqipëri është pozitive, pra kemi në një farë mase një rënje të vazhdueshme të numrit të infektuarve, ndërkohë që në Europë ndodhe kundërta. Italia po përjeton situatat vështira, sa kryojnë hapje, rritet infektimit, detyrohet kthehen po prapë në masat kufizuese. Thuhet edhe Gjermania është në probleme, në fakt ka shumë vendet e Europës jo. Po pra e njëta gjë vendet e Europës. Problemi është që ne duhet përgatitemi për një sezon të shkurtër, të shpejtë dhe kjo është pikë synimi kryesor. Janë gati 93.000 punojës që punojnë direkt në industrinë turistike, pra duhet një kapacitet i madh, gati 200.000 doza vaksinash, por të pak të në shpresojmë që të marim dozën e parë edhe të bëdë një gjusë mbrojtje. A në bën konkurues këj fakt procesi vaksinimit në raport me vëndet e rajonit, në forcon, është tregues pozitiv? Sigurisht është tregues pozitiv, ndërkohë që dy vëndet e tjera të rëndësishme që kanë potencial furnizues, Kosova dhe Makedonia, pra zona Shqipëfolse, kanë probleme. Shqipëria e ka mbajtur hapur vjet kufirin, do të mbajtë si vjet dhe kontingenti kryesor i turistëve që do të vinë në Shqipëri do të jenë turistët rajonal dhe pak turistët shqiptarë, se përgjithsisht bota po mundohet të përdor metodën e mbylljes kufive për të mos lënë të dalë valuta jashtë, pasi akoma nuk ka një situatë qartë, do të arritë, do të brenda majit, brenda 15 majit, të kemi një vaksinim total të punëzve të... Por edhe njerëzve dhe është akoma në diskutim pashaporta e gjelbër, si i thonë, fri, kur ti mund të lëvizës në asë ke kaluar Covid apo ke bërë vaksinimi. Greqia po e aplikon pavarësisht nga stepe që ka BE-ja, dhe Ministri i Turizmit foli para pak ditësh që nga data 14 ne do të hapim kufit për të pritur çdo turist europian i cili do të kërkojë të vijë në Greqi dhe është i pajisur me këtë lloj pasaporte. Mendoj se do jetë një vit pak më i mirë për vetë fazën ku jemi, pra nuk është ajo frika, nuk janë ato masa ekstreme që kanë qenë vjet, por përsëri do të jetë i vështirë. Italia raportoi për zgjidhjet të një turizmi të brendshëm dhe shoqata e hoteleve të
të Italisë raportoi që pothuajse të gjithë vilat dhe apartamentet janë të prenotuar për këtë vit. Pra kjo tregon që italianët do të qëndrojnë në Itali, do të mundohen të zënë në vila dhe apartamente për të qenë komfort dhe në rast se do të ndodhë në imbyllje kufizim, pra do të përgatitemi për një turizëm përsëri të brendshëm rajonal. Dhe kështu ndodhe dhe në sezonin që ne patëm, më që u fokusuam tek paratë të cilat u shpenzuan nga vetë shqiptarët, patëm dhe ardhjet nga Kosova, pra shqiptarët e Kosovës, cilët janë besnik dhe nuk e tradhtojnë asnjëherë pra Shqipërinë, pak më parë edhe në shifra. Kështu që do të shkojmë së dobët drejt kësaj tendence dhe çfarë ju prekët, çfarë ju pat? Raporti i Bankës së Shqipërisë thotë që sektori më i prekur një ndërsëritës është edhe pra turizmi, baret dhe restorantet që në mënyrë domosdoshme janë lidhura në fakt me njëra tjetrën. Nga ana tjetër u duk sikur pati deklarata politike ndoshta që thonin se vërtet ne pristim edhe më keq sepse pati pra shpenzime shqiptarët nuk jo vetëm që shkuan në pushime brenda vendit, por edhe nuk u kursyen. Ju si ekspertë që e njihni mirë këtë industri, çfarë qëndrimi keni? Shiko, turizmi i brendshëm është një element i rëndësishëm për çdo vend, por nuk është determinues. Pra, kryesisht janë të ardhur që sjellin turistët e huaj ata që mbajnë gjallë të strukturat akomoduese. Vjet ishte një vit interesant, pasi shqiptarët lëvizën brenda vendit, ata arritën të njohin më mirë Shqipërinë dhe ikuaj skepticizmi që nuk bëhet dot vetëm jashtë turizëm, po bëhet edhe brenda. Ata mësuan dhe që edhe në Shqipëri ka hotele me full board, pra që mund të konsumosh gjithë vaftet brenda për brenda, me gjithë ata jemi largë rajonit dhe sigurisht që ne kemi probleme. Dhe po ta shikosh raporti Bankës Shqipërisë, po thuaj se korespondoj me numrin 60% më pak turistë që erdhën, pra padëm 1.1 miliard euro më pak në buxhetin e shtetit nga turizmi. Dhe kjo ishte një goditje shumë e madhe. Po thuaj se gjithë vendet e rajonit kanë përdorur politika stimuluese, bëri një lëvizje që në ditë e para të fillimit pandemisë vjetë, ju kërkoj të gjithë vendeve të ulin të vëshën për gjithë llojet e shërbimeve, pra barët, restorantet, cateringun, çdo gjë, dhe ata e bën, po thuaj se të gjithë. Këtë e bëri dhe Maqedonia, e bëri dhe Malizi, dhe së fundi para dy javësh e bëri dhe Kosova, duke ulur në 8% të vëshën e hoteleve dhe të shërbimeve, bareve, pijeve dhe gjitha. Dhe kjo nuk është çështje thjesht për të fituar, po është thjesht për të mbijetuar në situatën e Covid, kur ke kufizime orare, dhe i para ca ditësh, po thuaj se të gjithë strukturat punonin me një turn, ose një turn e gjys, dhe për t'u dhënë në frymëmarrje, duhet detyrimisht politika fiskale, cilat nuk janë vërejtur në Shqipëri, pra ne kemi ndetur largë, Shqipëri kanë ndetur largë preges, pavarësisht se është një nga sektorët më të goditur, dhe është një nga sektorët që punëson më tepër punojës direkt apo indirekt. Ne do të kërkonim nga qeveria që ta kishte në vëmendje, pasi jo vetëm që ne po paguajmë taksat lokale, ndërkohë që pjesa më e madhe e hoteleve, sidomos qyteteve, kanë gati gjysmën e kapaciteteve të mbyllura pa arsye të kufizimeve të protokollit, por edhe të VKM-ve, të cilat kufizojnë aktivitetet, eventet, trajnimet, grumbullimet, dhe më thënë të gjitha këto element e bëjnë të panevojshme që bashkitë të marrin taksën për shfrytëzimin e ndërtesës maksimalisht. Tirana bërë një ulje vetëm 30%, por si rezultati pa mundësis për të paguar subjektet gjobat dhe këto e quan po prapë në të njëtin në raport. Dhe kanë ardhur taksat e vitit 2021, ndërkohë që nuk ka asnjë reagim, thjesht ka një shtyrje 2 muaj. Por mos harojmë që është një industri e cila vuan për likuiditete, dhe Greqia së fundi ndërmori një hap për të dhënë 300 milion euro vetëm për likuiditet lokaleve, bareve, restoranteve, hoteleve, vetëm për të filluar sezonin e ri.
është një element që ne e kërkojmë, e kemi kërkuar vazhdimisht, por deri tani nuk kemi asnjë sinjal nga qeveria. Dhe qojmë se qëfar do të ndodhë më dej. Zë Fuzi, unë të falenderoj për që sa ndatë më ne. Faleminderit. Kënaqësi dhe punë të mbarë, sigurisht, dhe shpresojmë që të kemi tregues pozitiv për sa i përket të këtij sezoni. Intervistën e kemi edhe në faqen tonë zyrtare shqiptare.com. Nuk mungojnë aty as informacionet të tjera të ditës, të cilat ne kemi parë së bashku, hap pas hapi, dhe janë pra lajmet minutë pas minutë, sikurse përmenda edhe intervista që ne kemi realizuar, momentet pikante të ditës, fushata sigurisht në mënyrë të balancuar është e pasqyruar, po në shqiptare.com. Publicitet, rikthehemi pas pak.